Hajdini na tregon se ka 10 fëmijë, 6 prej të cilave janë vajza dhe për të cilat edhe na flet për dashurinë e madhe që ka ndaj tyre. Tash non. Bas ma shumë ke bo mas qikave, mas djemve? Vallahi njajt. Vallahi gjashtë qika më kanë li, kur nuk më thonë pse qikë. Veç ishalla dhe t'jenë e shnush. Se tona me i pas 10,000 qika, si shakon është. Përenia. Ja. Që kjo ma i vogli, po na respekton hajme detaj. Hajdini thot se ka mall edhe për kohën e odave, ku tregon se çfarë muhabetesh kanë bërë në to. Bac, apo më kallzon pak në për oda këtyne, çfarë muhabetesh ma shumë i keni bo? Po muhabete, qysh jeni të keni, apo lëni, qa keni punu së da, a kemi edhe gruna, kallamaqa, miku miku e ka vetë, ka nejt mas darkve, jenë të bue, sikur më marrë mua sot një mik, i kom thirë krejt vllazën lakën, hajde se më ka ardhë filoni, edhe mas darkve këna nejt, kanë lu filgjonas. A të merr malli për atë vakt? Po merë, po ta s'mund më këthy mo, aja kë, kur, se të ekziston bëta me gjithë, aja kë tyben ko marrë. Kanë lu, kur të ka thonë, po shkojmë filën vend, po shkojmë, nuk ka lu fjallët. Tash thët, a shkojmë filën vend, shkojmë, ja la, s'muj ta marrë, më du një punë tjetër. Apo thu që shoshnia e ditëve të sotme nuk është e sinqertë që atë? Jo, vallahi, s'janë. As në gjysë, bile s'janë. Pse, bac? Po i ty be tepër je mirë këtu, po sa zehri be ro këtë. Këna shlëgarit krejt. Sa granata ro këtu, sa ku. Çfarë këshille ja u kishe dhonë rinis? Po i ty be, qa ki me i dhonë rinis këshill, ata dit ma mirë se unë se plesh shumë. Po mi thonë mos dilni jashtë, i kërë se gjeni kërë. Badihava, thët, ti këqyre punën tonë, unë e këqyri temën. E për dukurinë e braktisjes së prindërve nga fëmijët e tyre, Hajdini tregon edhe një gojdhën. Ndërsa për ikjen e të rinjve nga vendi, Hajdini mendon se qeveria Kurti është fajtori kryesor. Po, vallahen. Vallahi kanë thonë, këtë në erë theshin, e ka marrë djali babën, e ka que mi hup, një mal. Edhe i ka thonë, jo valla, mos më le këtu. Pse? Se unë e babën tem e kum que ma largë. E, ka thonë aj, babën e vetë, kjo e pas ka hup, e pas ka qu ma largë, tybën e kum lonë edhe e ka këthyë se ka qu mo mi hup heq. Tash, qashtu theshin fjallët e plezve të në heshit. Që së më dhimet që kjereja jam tash edhe djali jam. Me na lonive dy plezve e me dalë në banesë dikon. Si jena pësa me hongër pak buksës, që kretë kjereja ka kësit që tonë, unë e ty be prek se kam pës me këlicë ja bojsha që ta, se jem pa qef. Kun së më dhemë, po ta ka të thien në trup temin s'kam. Ty be po më dhime, po dhe s'kan qa bojnë më re, pa punë, se si gjonë, kur ti punë? Apo thu që qeveria ka fakt? Po, sa i vallahen. Që s'ka, veti morën ka dy tri rruga, vallahen, po më dhimen, po s'ki qa mi u bon. Unë e për veti, që ky Kurti, se i ke ka më ndryshue, më ndryshue, më kur gjë s'ka ndryshue, as gjo s'do të i bon. Ja. A ke pas shpresa në të bëca? Po kanë pas, unë e për veti që këmë dhonë vëtën. Jo, vallahi, s'raj. Ja këmë dhonë PDK-së na, unë që jam babë dëshmori, kur tjetër kun vëtën se këmë qitë pas në PDK.